Do të shkoj në firë tek Valbona Davidi për të parë po të njëjtën situatë edhe aty dhe për të kuptuar se çfarë kërkojnë maturantët dhe çfarë si do të veprojnë pastaj. Valbona, të përshëndes. Para cilës shkollje? Po Juli. Në fakt jemi pranë drejtorisë arsimore rajonale ku janë grumbulluar maturantët, të cilët janë të pakënaqur me rezultatet apo me provimin e matematikës kryesisht, sepse ishte pikërisht ky provim që sikurse shprehen maturantët në një farë mënyre u ka shkatruar ose u ka rënuar ëndrat për të ardhmen. Kështu janë shprehur maturantët sot, ndërkohë që edhe pas deklaratës së ministrisë dhe video mesazhit, vazhdojnë të jenë të vendosur që të bojkotojnë nesër provimin me zgjedhje, sepse sipas tyre kjo është një deklaratë jo bindëse, jo konkrete dhe nuk ka asnjë le të themi shifër konkrete për numrin e kuotave apo pikëve apo numrin minimal se deri ku dhe sa mund të ulet në deklaratën e ministres. Kështu që vazhdojnë të qëndrojnë këtu përpara drejtorisë arsimore, ndërkohë që tentuan pak më parë të hynë brenda duke bërë që të mbërrin këtu edhe forca policie, por gjithsesi, me sa duket në këtë moment, zyrtarët e drejtorisë kanë pritur tre prej maturantëve të presin të shohin se çfarë do të dalë nga takimi i tyre dhe çfarë përgjigje konkrete do të marrin nëse të përfitojnë maturantët. Po, ndërkohë, meqense nuk është marrë ndonjë vendim se çfarë do të bëjnë nesër për provimin dhe maturantët e Vlorës thanë që do duhet ishte një vendim i të gjithëve, ne nuk mund disa të hyjnë në provim dhe disa jo, sepse kjo nuk do të kishte kuptim, do të kishte thjesht ndëshkime personale në një farë mënyre. Si koordinohen me njëri tjetrin? Sigurisht që kanë një koordinim të bazuar në komunikimin elektronik, që janë pikërisht rrjetet sociale, por sigurisht edhe komunikimi telefonik në ndërmjet tyre, janë të paktën maturantët këtu në Fier, pavarësisht se këtu kanë mbritur thjesht një përfaqësi e të gjithë maturantëve, ata u shprehën se të gjithë masivisht janë të vendosur për ta bojkotuar provimin. Në një farë mënyre, Juli, këtu kemi le të themi elitën e maturantëve, të cilët drejtojnë pjesën tjetër, sepse kemi zënës ekselent, të cilët edhe janë shprehur në intervista se ky provim në një farë mënyre i fundos, në kuptimin që edhe pse ishin zënës ekselent, nuk arritën të merrnin rezultatin e duhur, madje një rezultat të pakënaqshëm. Pra që ta sqaroj, pjesa më e madhe e maturantëve që protestojnë janë pikërisht ata që janë zënës të mirë, zënës të ekselencës, që për shkak të vështirësisë jashtë kurikulave dhe jashtë asaj çka ata kanë studiuar të testit matematikës, marrin në pikë më të ulta se sa ata pretendojnë apo planifikonin. Mirë, Valbona, të falenderoj, faleminderit. Po, faleminderit. Ishte Valbona Davidi në këtë lidhje drejt për drejt nga qyteti i Fierit, është e njëjta situatë.